Një ngjarje e rënd ka ndodhur sot në familjen Gashi. Ka humbur jetën tragjikisht në vendin e punës në Belgjik, 30 vjeçari Arjan Gashi. Indjeri ishte nga qyteti i Malishevës. 30 vjeçari humbi jetën mëngjesin e sotëm teksa ishte duke punuar. Lajmin për vdekjen e tij e kanë bërë të ditur familjarët e të ndjerit.